Përshëndetje. Si çdo ditë jemi së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë të kontinentin evropian sipas Meteoal. Sistemi i vranësirave ka mbetur prezant në vendin tonë duke ndikuar sërish më të paqëndrueshëm. Përpasoj, orët e paradites kanë qenë në ndikimin e vranësirave dhe kthjellimeve afatshkurtra, por gradualisht do të ketë zhvillim të vranësirave duke gjeneruar shira si fillim në veri perëndim të vendit dhe më pas, në orët e pasdites, rreshtjet do të përfshin të gjithë territorin. Më të dëndura pritet të jenë në të dy ekstremet, verior dhe ato jugor. Parashikohet që dhe gjatë natës vranësirat dhe shirat të dominojnë vendin. Temperaturat e ajrit kanë pasur rritje në vlerat minimale, por dhe maksimale do të mbeten të larta deri në 17 apo 18 gradë Celsius. Era do të ofrojë mesatare në tokë dhe fort në det me shpejtësi 45 km në orë nga drejtimi jug perëndimor. Përpasoj, në brigjet e Adriatikut dhe Jonit do të gjenerojë dallgëzim 3 ballë. Po cilat do të jenë kushtet e motit për 24 orët e ardhshme në vendin tonë? Sipas Meteoalp, alternime kthjellimesh dhe vranësirash të dëndura do të karakterizojnë kushtet e motit edhe për ditën e nesërme, por her pas here do të ketë edhe intervale me kthjellime. Pjesa e dytë e ditës do të vijë me kthjellime dhe vranësira të cilat do të gjenerojnë shira të dobët dhe lokal. Më të dukshme, rreshtjet do të paraqiten në zonat veriore dhe ato qendrore. Ky instabilitet i atmosferës do të na shoqëroj edhe gjatë natës. Temperaturat e ajrit do të pësojnë një rënje me 2 apo 3 gradë si në vlerat minimale edhe në ato maksimale. Era do të ofrojë mesatarisht me shpejtësi 35 km në orë nga drejtimi jug perëndimor. Përpasoj, edhe deti do të jetë i trazuar. Për 24 orët e ardhshme, në ndikimin e motit të paqëndrueshëm do të mbeten gjithashtu edhe vendet e rajonit, ku vranësira dhe shira do të jenë prezente gjatë gjithë ditës së nesërme. Për sa i përket pjesës së kontinentit evropian, do të jenë vendet mesdhetare, të cilat do të karakterizohen nga moti paqëndrueshëm, duke bërë që vranësira dhe shira të jenë prezente. Her pas here do të ketë edhe stuhi të fortë aere. Për sa i përket pjesës më të madhe të kontinentit e Evropës, do të dominohet nga moti kthjellë dhe vranësirat e lehta kalimtare. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen dhe ju uroj të gjithëve një javë të mbarë. Bashkë ritakohemi nesër.